në një zhvillim të pashpresëshëm për ish-ministrin e ekonomisë dhe financave të Shqipërisë, Arben Ahmetaj, SPAK-i ka kërkuar Interpoli për të lëshuar një kërkim ndërkombëtar për arrestimin e tij dhe riadhësimin në Shqipëri. Ky vendim vjen si përgjigje ndaj akuzave të rënda të shkeljeve ligjore të cilat ai është akuzuar. Arben Ahmetaj është një figurë politike e njohur në Shqipëri, me një karrierë të gjatë në leadershipin politik. Ai ka shërbyer si ministër i ekonomisë dhe financave dhe ka pasur rol të rëndësishëm në shumë çështje ekonomike dhe financiare të vendit. Megjithatë, kjo akuzë e re nga SPAK e ka ngulfatur reputacionin e tij dhe ka sjellë një debate të gjerë në opinionin publik. Kërkimi ndërkombëtar është një akt ligjor që lejon shtetet të bashkëpunojnë në arrestimin dhe ekstradimin e personave të kërkuar për akuzat penale në një shtet tjetër. Në këtë rast, kërkesa e SPAK për Interpolin vjen pas një hetimi të gjatë dhe të kujdesshëm nga organet e drejtësisë shqiptare, të cilat kanë gjetur bazën për akuzat kundër Ahmetaj. Akuzat kundër tij përfshijnë shkelje të ligjeve financiare, abuzime me fondet publike dhe veprime korrupsioni. Këto akuza janë të rënda dhe shkaktojnë dëme të mëdha për buxhetin e shtetit dhe për qytetarët shqiptar. Prandaj, është e rëndësishme që ky proces i drejtësisë të vazhdojë me integritet dhe pa ndikime të jashtme. Në anën tjetër, mbështetësit e Arben Ahmetajt japin një version tjetër të historisë. Ata besojnë se këto akuzat janë të politizuara dhe janë tentim për të diskredituar figurën e tij në skenën politike. Ata theksojnë se ai është viktimë e një loje politike dhe se ka vendosur të kthehet në Shqipëri për të bërë ballë akuzave. Një gjë është e qartë, kjo ngjarje ka sjellë polemika të forta në Shqipëri dhe ka rëndësinë e saj të veçantë për rendin ligjor dhe integritetin e institucioneve të drejtësisë. Është e domosdoshme që hetimi të vazhdojë me transparencë dhe pa ndikime politike, duke siguruar një proces të ndershëm dhe të drejtë për të gjithë palët e interesuara. Ndërkohë, kërkesa e SPAK për Interpolit për arrestimin e Arben Ahmetajt do të shërbejë si një test i fuqisë dhe besueshmërisë së marrëdhënieve ndërkombëtare të Shqipërisë. Shteti shqiptar do të duhet të zbatojë vendimin e Interpolit dhe të sigurojë riadhësimin e tij në mënyrë të paanshme dhe sipas standardeve ndërkombëtare të drejtësisë. Ndërkohë, opinioni publik do të mbetet i përfshirë në pritje të zhvillimeve të reja, ndërsa institucionet e drejtësisë do të duhet të tregojnë pavarësi dhe profesionalizëm në trajtimin e kësaj çështjeje të ndërlikuar. Të ardhurat dhe prosperiteti i një kombi ndërtohet mbi thellësinë e sundimit të së drejtës dhe luftën kundër korrupsionit. Ndërsa ky rast vazhdon të zbardhet, vullneti dhe kapaciteti i sistemit të drejtësisë shqiptare do të vendosen në provë.